Abdori Josbes. Kryeministri Edi Rama nuk ka pranuar të Abdorheqen, por e kaftuar në dialog lidhjen e opozitës Lulzim Basha. Pa tjetër që unë jam këtu gjithmonë. I gatshëm për dialog, i gatshëm për të urë dhe për diskutuar, dhe fatmirësisht ata me Lulzim Bashën krye, thonë që nuk kanë më asnjë nevojë për karrige. I kanë djegur karriget e tyre dhe janë popull. Kështu që përderisa s'kan as nevojë për karrige, s'kemi ça, pse mos ulemi, se s'duan as pushtet, s'duan as karrige, duan thjesht mirën e popullit. Ulemi, flasim dhe pa asnjë diskutim ne marrim përsipër që t'i kthejmë në nisma ligjore dhe t'i kthejmë në veprim të gjitha ato shqetësime që ata si popull kanë për të përmirësuar jetën e vendit. Rama tha se nëse do ishte në vendin e Bashës dhe Berisha në zyrën e tij aktualisht, do ta kishte çuar në botën tjetër atë. Kryeministri këmbulli në mbajtjen e zgjedhjeve lokale më 30 qershor duke i kujtuar opozitarëve kodin penal dhe ndëshkimin nëse preken këto zgjedhje. Shumë nga ata deri ditën e zgjedhjeve do t'jeni informuar plotësisht se çfarë të ndodh nëse prek procesin zgjedhor. E ka kodi penal i Republikës Shqipërisë. Është shumë i qartë. Është shkruar bashkërisht me Partinë Demokratike.